Dia wei dai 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 wei dai sa ko va don mei dei di ye sto je pri ye ke min do le ne bre di ye e le ye mi do e ni mi sha le ke di ya ti ni pre ne mo skoi tan ben di do to a ti pre ne mo skoi pa mar le ye ne so ko Edhe, po t'jesë të majhë me këtë regullë që të gjithë, jam shikon, do të mbledhemi që të gjithë që ndoshe mirë, këtu të kremtoj me një cilë vjeqarin e djelën.